إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun Azza wa Jalla lavdrojmë, atë falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje të Allahu Azza wa Jalla nga të këqijat e shpirtave dhe veprave tona, atë të cilën në ozën Allahu me urtësinë e tij nuk ka kush që humb, ndërsa atë të cilën e lën në humbje me drejtsinë e tij nuk ka kush që e ulzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok, dhe dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, bekimet të Allahut azza wa jalla qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përsëritën në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e drejtë dhe më e vërtetë është fjala e Allahut azza wa jalla, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi i pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Nërsa vepra më e keqe dhe më shëmtuar është ai shpikurën e fe, nga se gjithë shpikën e fe është bidatrisi, e gjithë risi që në humbje, e gjithë humbje që në zjarë të gjëhnamet, Allahu në mbrojt neve dhe juve prej ti. Lëzër të ndëruar, e kështë dhe vetën dhe juve që t'ja kemë frikën Allahu të azevëgjel me një frikë sinqertë, t'ja kemë frikën Allahu të azevëgjel këtë që t'jemi dhe të pasojmë të keqen me të mirë, se mira e shlinë të keqen. Mirë po të sidhme me njerëz me një dukat dhe mëran të lartë. Shpesh ne në përligjeratet tona po flasim në lidhje me sjelljen që duhet me pas fëmijët ndaj prindrëve, hakun që kanë ata ndaj nesh, duke të reguar se Allahu Azza wa Jalla po na informon se pas haku ti vjen haku i prindrit. وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Dhe adhërën e Allahu Azza wa Jalla mos i bëni shok atij, mirë për pasaj për cek më njëherë dhe me prindë të juaj sillni mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po pyetet cilat janë veprat më të mira, e po thot se namazin kohën e tij, e më njëherë pas namazit që ishte haki Allahu Azza wa Jalla po e përmend sillin e mirë ndaj prindërve. Po pyetet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kush është prej njerëzve që meriton që unë mos i mas mirë me to, po thot nona jote, nona jote, nona jote, herën e katërt po thot baba jot. Po pyetet për mëkatin se cili është mëkati më i madh, e po thot se mëkati më i madh është me i bë shok Allahut azza xhel thjesht me adhuru dikon tjetër për asti. E më një herë pasaj po thot sjellja e keqe ndaj prindërve. Thjesht kët shpesh e përmendim edhe një xhallart, po ne për neja tona vazhdimisht mundohem me e trajtu këtë çështje, se gjithë e dim se çfarë vlere ka ai njeri i cili ka prindgjall, edhe sillet mirë me ta, edhe është i afërt me ta, edhe din se suksesi i tij, lumturia e tij në këtë botë, po edhe shpëtimi nesër në ahiret, është kogja i lidhur ngushtë me sjelljen tonë që e kemë dhe i prindrit. Mirë po, ka herë po harrojmë, edhe po bëhem njanshëm, veç po kërkojmë, pja u tregojmë atyre se që kanë obligim ata, e kurs po na bjen menë se a kanë ata drejta, që ose gjithë thjesht e dim se suksesi, lumturia, shpëtimi është me sjelljen tonë dhe i prindrëve, a është në njëri prej neve shkaktar që mjë ndihmu atyneve me realizu këtë puna, po jo. Thjesht, fëmijët kanë obligime, pa kanë drejta. Në islam nuk ka po thuaj se
raport reciprok mes dy personave, vetëm se Allahu Azza wa Jalla tregon edhe drejtat edhe obligimet. Kur është fjala për burrin dhe gruan, secili t'ia tregon se Allahu i ka drejtat, mirëpo në anën tjetër ia tregon obligimet. Kur është fjala për punëdhënësit dhe punëtorët, secili t'ia tregon drejtat dhe obligimet. Njëjtë është edhe te fëmijët, edhe te prindrit. Edhe kanë obligime, mirëpo edhe kanë drejta. Pra ta është feja islame, feja e plotë, e cila thjesht vlen për çdo kohë dhe çdo vend. Shikoni këto, dhe më thonë, rregullorët e bashkëkohore, fletë drejtët e grave, drejtët e grave, drejtët e grave, e mushin faqen, e bojnë edhe libra, ndështë të kërkunë së përmendin që kanë obligime gratis, veç drejta pas kanë. A më jo islamë, thotë, ki edhe drejta, ki edhe obligime. Edhe prindit në rrasin konkreti thotë, po, ki drejta, sa hi obligim ka fëmija me të më kësim me ndajte e mirë, e më të këshyre, kështë më radhë, mirë, po, kërshi këtyre drejta dhe të si prindit ki obligime. E kush prej neve nuk ka qef, pase që dim vlerën e sjeljes të mirë, ndaj prindrit që mos më bodhën e sebe me ndihmu fëmijëve tonë, që ata me realizu këtë punë të mirë, që ata për mes neve më u bëse dhe më hinë gjenet. Pra djetarë lëzët të ndërruar kanë cekë shumë elemente që njëri ju duhet me i posë kësiderat qëpë se javë dënë hajrën thmive edhe dënë që ata me qenë sjellë shumë që thjesht timi vjenë spari frutët e kësaj sjellje, me i posë për asysh disa qështje. E para, thujnë djetarët, qëpë se dënë që thmije jotë më sjellë mirë me ty, bëhu ti njëherë njëri i mirë. Se fëmija e pasën babën apo nonën se qëka është duke vepruar. Hidri me Musën po shkojnë pranë një fshati, peshohin që nuk pi gëstisin, nuk pi pojnë kanak, mirë për ndaljet ati fshatit, peshohin një morë duke urzu edhe thjesht për e ndërtojnë, e Musa për e pytë Hidrim, po këta s'na gostitën, s'na bonën konak, pse pja u bon këtë mirë? Thot të e bëra këtë mirë, e ndërtovë këtë morë, se nën në atë morë themelet ati të murit, ishte një thesar për disa fëmijë tim, që Allah u azgjel dënë të tjaurun të atyre, pse? Kene e buhuma saliha. Thot, babën e këshim pas njerit mirë. Qëse dëmi pas fëmijë të mirë, ti mas pari bëhë i mirë. Qëse dëmë me gërë fëmija jëtë në gjami, ti hajde në gjami. Qëse dëmë fëmija jëtë, mos me i marë disa veset qia, pirit, duhanit, talkolit dhe kështu më radhë, ti do të me koni i pare që nuk i bënë, se a i thjeshtë ka të shambull dyrën e parë. Mi përkra asaj, që duhet me qeni mirë, bëre edhe zgjedhjen adekuatet mirë bashortës apo atë bashortit. Se kur të zgjedhë bashortën apo bashortin, ke zgjedhur fëmin, se thjesht prej aty në dy prindrëve delaj fëmi. Pra të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka treguar se për çka martohet gruaja, ka thënë kur do mom katër gjëra, ka thonë se pasuria e saj, nderi, do mom bukuria e saj, e prejardhja e saj, e ka thënë fenë e saj mirë, po thotë zgjedhën të fesë, zgjedhën të devotshmen, se me këtë Allahu azza wa jalla kum ju dhon bereqet. S'ka mundësi me pas një fëmijë të edukum, që ose një vajzë e ke gjithë në rrugë, e ke gjithë në kafiteri, e cila thotë se unë jëmë gjendje me lonë këjtë dynjan për ty, babë, e nonë, e familje e kështu më radhë, bënë e bindën se kjo një ditë ku me eduku e thmin tënë, që me të lonë ty dhe këjtë për dikan tjetër, se që të edukat e ka, që të edukat ku me transmituat dërkosh. Pra thjesht që ose dënë me konë fëmija jo të mirë, ndajteje, ti bohu i mirë edhe bënë zgjedhjen e mirë. Që fëse dëmë me konë fëmija jo të i mirë me ty vëzër të ndërruar, ki kujdes maj drejtësi mes fëmive. Mës ishte fëmit edhe me pas armitësi mes vete, edhe mës andejmë me të majtë menë, mës me të harru, edhe një ditë nështëta me të këthidhë me të keqë. Të rëgojnë nështë ajo këni prijetu gjematë, dhe të kam pas vojzë, edhe djallë, vajza me madhe, djallë i pak ma i vogël, kur e edhe njerë prej punës,
i mora njërë vajzën edhe për e puthi, për e marrë djallin, për e putha dyherë. Tha babi, djallin vlaun e putha dyherë, më njëherë. Fmi, ama ta monë menë. Para me ndë veç kjo puthje, përshka këse ishte me e vogël, para me ndë me ba diqka, si është zakon të na, dhe më thonë tradita tona, të madhin ka jere veçojnë ma shumë, nështë edhe që hinë krap babes ma heret, po thjesht kur vjen dështërat e pasuria, edhe thjesht të martesa, i bojnë toke, i bojnë shpije, se në kështë më rodhë, e thjesht e ndjen vetën se, klonën anash, pikrisht që shkandodhe dhe në kuën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, Nu'man ibn Bashiri, thot nona jem i bënd e presjen babes, që më veçu me një dhurat diçka, më mlon diçka të veçant, deri se jam ushi menen që me pranue baba jem, mi pa pret si flej ke zemra dhe tha, shko të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallim që ajtë dëshmon se për këtë që pjadhojmë dhe më thonë nuk o gjatë keqe. Edhe thët, po shkom baba jem të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallim dhe pja të regon në rasin dhe për i thët kështu e kështu e kështu e për i thët pejgamberi sallallahu aleyhi wasallim këtë dhurat se në po dëllë mja dhonë, aja ke dhonë se cilit apo veç këti? Thët, jo, la veç këtina. Dhe të thërë shka mërët dëshmitar, dhe i kanë tjetër se unë nuk bënë dëshmitar në zullëm. Zbohat njëri ju dëshmitar në zullëm. Pra të vëzër të ndërua njëri ju duhet që ose dënë me pas cilët mirë, që fmitë e ti më cilë me të mirë, me pas këtë qështje shumë kujdes, po në që ose dhe flejë të mbreshkën i gjovë mitë, që ose i puthë shka puthit e tonë. Mëso dhe vetën, mirë po dhe mësej ata me të pa që ti nuk i dalën. A jenë qik, a jenë djallë, ashtë më i madhë, ashtë më i vogël se këto e mojnë men dhe kanë mundësi me reflektu o dhe atë negativisht. Tërgojmë për një njeri që e kishtë kështu djallin e madhë edhe e afrën të nga të vetës edhe gjitha punë të sekretet dhe punës se i din të aj edhe thjesht një ditë desbaba dhe kejtë punën dhe kejtë pasurin për thuaj se e muraj. Tërgojmë kjo personi që ishte i vla më i vogël që Allah i kështë donë pasuri, mirë po tërgojmë se disa vlerëzës se kishin këtë sfat që e kisha unë, edhe e di që të të shumë prej vlëzëve të mi, thjesht nuk e përmenin, edhe zbojnë në rahmet për babën, e disa një pa nuk e përmenin, thët gjyshin vetëm se me të keqe. Ketë se bepi, thjesht një padrejtësi që ka mundësi një riu me neglizhu, e me mendu që së është kurgjë, mirë po ka mundësi me lonë shumë brejtësat këqia, e me reflektuar një ditë nësi dhe të keqe të fëmisë në dajteje. Që është e tjetër lëzër të ndërruar që duhet me pasë konsiderat një një vështë që me bo dua për fëmijë ju. Se cilë lëzër të ndërruar se ne e dim që asë suksesi jonë, asë një pun të hajrit për vete që dojmë me bo në që se kemë dihme në Allahot a zëvgjelë, s'kemë mundësi me pasë sukses në të. E asë në procesin e edukimit fëmijëve që le është realisht proces shumë i komplikum, nuk ka mundësi me pasë sukses pa ndihmën e Allahut azza wa jall. Pra gjuhët duhet me qenë shumë njeriu këmbëngulës, edhe shumë i përulur dhe shumë insistues dhe Allahut azza wa jall që më thonë, o Zot, na jep fëmijë pasardh së ndosh, o Allah, na ndihmo në procesin e edukimit të tyre. Thjesht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ceket ajeti që Ibrahimi ka thonë Rabbi hebli min as-salihin, o Zot, më jep mu pasardh të mirë, thot un jam dua e Ibrahimit që e ka bo, ka kërkuar pasardhës të mirë, Allahu Azza wa Jall thjesht ju ka përgjigj mas sa e sa shekujve. Se thjesht suksesi i tyre është shumë i lidhur me atë se si kemi e raportet me Allahun, insistimin që e kemi, dhe më thonë që Allahu Azza wa Jall në përmisaj, dhe më thonë pasardhës e tonë. Edhe këtu nuk do të me hezitu dhe të ndëruar që këtë dhe mja o përmenë fëmijëve dhe nërsy edhe me bo doa dhe nërsy tyre, që thjesht edhe me e po se qëfar dert e kiti ndaj tyre, se përveç që mundohesh mi ofru ushqim, e pirje, edukim, edhe vazhdimisht je, dhe më thonë, në proces të edukimet dhe mbikëqyrës dhe përqenës tyre, e ki dert edhe me bo doa për ta. Edhe në qofë se të lutë, ose bo doa për muë, kur me thujhajtë se pojnë shola dhe të boj, aty për aty thujo, zëtë, bëne që tjetë djali mirë, në mazli mirë, a gjëruse mirë, të këtë gjuën që i ruët, syrin që i runë, o Allah, bënë që tjetë i knaqër me mua dhe me ta, e me pasar së tonë e kështë më radhë. Nga se vëzër të ndëruar, ashtu si që Allahu Azza wa Jall ka mundësi me të përgjigjë,
ndonë që e bënd të mirë për fëmijën rrunë në zëtë, edhe me bëkë, dhe më thonë do atë keqe, në moment të jëtë duhur ka mundësi që më të përgjigjë. Pra për jam bere, sa sëllëm ka thonë, më zbëni doa këndër vetës, më zbëni doa këndër fëmijëve tuaj, më zbëni doa këndër shërptorëve tuaj, më zbëni doa këndër pasurisë tuaj, se ka mundësi e godit një një moment që Allahu Azzeveli përgjigjët, dhe më thonë lutjeve e të përgjigjët. Pra të thotë një prej djetarëve më erë një prind dhe mua në kua, se fëminë se kam kërqysh, se kam kërka, thash më skeba doa diqka për të, thash po, këm bo kur më ka jednu një herë, tha thjesht e paske prish të fëminë tënë me doa në të ndë. Se bep tjetër vëzër të ndëruar që dohet me pas konsiderat një riu, që fëmija i tina me koni sjellë shumë bejti, është që me eduku, me edukat islame, me pru në gjami, me afru me kuran, me afru me namaz, nga se qovë se ndë njëherë, apo ndë një ko, kam posë mundësi me mësu disa vlera, sjellën ndaj prindrit, afërsi ndaj prindrit, që ta shpothuaj se e vetëm ja ka me gjamia, ku thjesht dëgjën fëmiju, i riju, së është adhurim, së është i badet, së është obligim, fëmiju me këshyrë babën e ti, mos jelën dhe i babë e së në anstina. Nuk ka mundësi mi dëgju këto fjallë në kafe, kafeteri, se thjesht që fëse njëre pejneve është kafeteri dhe thëtë, më falë, së muna më përgjigjë, mi dhe thonë po se jo, pe pëjtë babën, ku me thonë, mos e gjithë kanë dale, hale pe vetë babëna. Apo në këtë sistemin tonë, që pëthojnë dalimi gjeneratave, e si të plaket prindi, e dini kërë ka venin, më nëshme kontaktu me Hoxhën Halil Kastrati, mi e bo nështë të një vend. Në këtë sistem ju mi du shku, nështë të prind tonë, se ka hale edukat islame, ka afërsi në ngrësi familjare, mirë për në qofë se shkën që kemë muzbi, gjenerata ime edhe ata që vim pas neve, thjeshtë këtë kanë me pasë. Po që ofse nuk reagojmë që thjesht mi tonë të edukojmë me edukatë mirë fillët islame, se me ditë se para se më jutu dikuj, kur të bënë një punë të mirë, thjesht e bënë pëse dënë Allahun Azzeveli, e lenë një mëkatë se i tutë është Allahut Azzeveli. Dhe një qështje tjetër dhe të ndërruar është se një riu që ofse kërkëm për i fëmijëve me konë të mirë, thjesht mos të insiston me i ngarku fëmijët më tepër se që duhet, apo së qofë se i ngarkon më tepër të ju ndihmon. Ne kemë parim fjenë tonë se Allahu Azzeveli, që kemë obligime mas shumë bënda i tina, nga se gjdo e mirë është për tina, ka thonë la ju kellifu Allahu nefsen illa wus'aha, Allahu Azzeveli askën nuk e ngarkon atë më tepër se që mundet. Qofë se Allahu nuk e bën këtë, atër pëse te abojmë në një gjatë tilë, pse një prind të insistën të engarkon dhe qka fëmin që s'mund me bojt, ose një nën, pse prindin ndështë ndër njerë kërkon kërkesa për fëmis, ndështë edhe materiale, që e bën një ditë me thonë, babë nuk kam ma, apo pse thjesht nona shkone e deturën edhe qenë pozit, janë në vetë, a mu anusen, thjesht një farfor me je të engarku me diqka që ka mundësirë një ditë edhe me thonë ju, ti je si të ndihmu, që me koni mi ndajteje, po ti e të endimue, runa zëtë me ta këthy fjallin. E Allah, vazë gjithë, si po kërkom prej neve, atë që ka s'kajmë mundësi, dhe si po kërkojmë ne, pej tjerve, për ngarkojmë matë që s'kajmë mundësi. Këto thash jenë në formë generale, këto 5 që është tje. Thjesht me zedhë, grune mirë, vetë me koni mirë, me bo doa për ta, me mojtë drecin dhe i tyne, me eduku, me edukat islame, edhe mësë me ngarku, maqë më tepër se që kanë mundësi. Këto vlenë për gjithë dhe kohë dhe gjithë dhe vendë. Mirë për në kohën tonë bashkore dhe zërë nëndërua, kësha pasë qëfë veç kurtimisht me i cekë edhe 2-3 qështje. Se thjeshtë, ne do njëherë duhet dhe me folë, me gjuën, me cënë pojetojmë. E para dhe zërë nëndëruar, nuk është ma aje koha, ju që ka thonë baba, po dhe migja me thonë, ose gjyshi me thonë, ka thonë edhe u kry. Ta shje prind edhe i thua dhe së ndëgjën.
thash duhet me zgjedh ndoshta në formë tjetër që thuat pak një farë lloj dialogu, sidomos me fin si fillon me kuptu gjërat që mos mi marr se janë urdhë vetëm se janë prind dhe këm takat. Me ta një ponu këtë punë për ta boj, po thjesht edhe në qofë se thëmë më falë, edhe në qofë se qënë më thëmë qofë sa ba më shku në shkollë, e kryti sa obligime sene me e kuptu kësa do pa kursin, me të sa kanë mundësi me kuptu. Jo me kuptu vëtëm se është urën pesnal të dhe duhet pa tjetër, nga se realisht koha ka ndryshu. E dy të alëzat ndërrua që kësha pas që këtë qështë jashtë se ndë njëherë prindi ka qef me konë fëmija fotokopje e ti. Edhe ndë njëherë qaq interferon jetën e ti që si mëse pasaj personalitet, si mëse pasaj mendim, si mëse pasaj në rritë vepruarit e kështë në radhë. E që për në kohën bashkohore, në qohë se thash ka mujtë një kohë me funksionun, kohën tonë se funksionon kjo. Nga se thjesht nuk jem vetëmit na, që thjesht ndikojmë procesin edukimit. Edhe jem na, edhe shkolla, edhe mediat, edhe shëshëria, kështë më radhë. Edhe në onën tjetër njefësi njëri jutë, se fillon më rritë, dënë me posë pavarësi, edhe me posë qëndrim vetën. E nuk është gabim, që ose njëri ju fëmijës vetë, i lijan ka jërë me zjedhë vetë, me posë mendimin e vetë, edhe në që ose gabon, gjithmonë duke posë konsideratë dhe mbikëqyre tonë e atër. Po jo me insistu që gjithdo vendim që e mërë ti, a i duhet pa tjetër me mendu të se të e kështë më radhë. Edhe tretë alëzër të nëruar të qështja e kohës bashkohore, qështja e rejtje sociale, qështja e medrëve të komunikimit, e kështë më radhë, thjeshtë këto e kam posë të rodhë me vetë, se e kam në shumë të gartën, edhe dim tash në pektuë që ka batë fund dë njësë, mirë për fatë kësështë e ka bërë në tjetër negative, se ka dërgu tapët e sa që jemi në një shvi, në një këllëm, edhe asë një fjallë të këndrojmë a i botën e vetë, në në botën e tojnë të kështë në rohë, e që e rrëndisht kërkëm për e njeve që të aktivizohë në të qështje, dhe të jemi në kujdeshëm që tjeshtë me i posër të menagjushme, jo menagjushme për e në kontrole në telefon, atë në telefon, në internet, atë internet të kështë në rohë, po me më nëzruhe që tjeshtë me përdojnë kur ka neje përbashkës me posë para telefona, me posë me se dhe një përcjenë se qka janë duke me lëmëtuar atë shikuar me për telefonat i dhe shtu të rrëtë, që sa të pak me arritë vetëm një qështë e dhe të ndërruar. Halen kulturë një slove është ndjenja që i respektojnë për ndërët. Pa e këmi bërë pykjen në herë vetës, në është ta një respektu, po, po, api dojnë fëmijë për ndërët. Se ku t'i dojmë, mos ka nevojnë me tonë të që ka prindre. E në aspektin e kemë se ale kemë kulturë e slamë. Mirë pa kemë arritur me e fitu pozitën të fmi tonë, që me rëbashtë ata, që kështë kjo pyjtja që e në fjeshtë këndashtë me e trajtu me nuve, nësë më dhamë dhe zëgjetë që të në rëzën dhe të fmi tonë, e po në fërën e dhe ostak për lani, e po për stak për në më dhe forë dhe hajim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه صلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه وزت الدروة أي كريت شفتوه بترشوني مساج أشس فيش مسمن داني سنة مليوني edhe që ose është i vitur, edhe e bënë një kabemin, e bënë një kremin, të vjen, edhe në nuk jenë hisë në mëkatin e tyre. Kjo është me që dashtë me thonë, nga se fatë këtësisht shpesh përdim me qenë fëmi tonë viktima të mangësis dhe mangësive tona. Thjeshtë, gjemë të kishtë ata, thjeshtë, jenë tonët, ato të mirët të qërë për neve të transmitojnë, në qërë se jenë të vrashtë, të jenë tashë, për të jenë avokatë, edhe ato kam i tashë i ku për neve. Mirë po ka që e që të ndryshojnë, edhe të ndryshojnë.
Edhe në qofë se jemë dimë nga dhe mi tonë kam mundësi me pasë gjenë të tiva, me punën tonë, me rejë në Allah, për të zërgjët, në edhjim të shanë. Edhe në qofë se është në përgëmë, kam mundësi më zmutë. Edhe në qofë se është i tërpë shumë, kam mundësi më hapë dhe me konë komunikatër. Thjeshtë qofë se përnuva të jetatë, nga se me të vërtet fëmija, është në diqka si vërë, të stetinit që një ju kam mundësi, një dhonë formë, qysh dëmë një vetë. Me rejë në Allah, për të zërgjëtë. Ama thjeshtë, kur dërë një fëmi, i cili bërë probleme, e që ja shërshërën, jo veç ti si familje, po edhe shërshëria se shërshëri, mas me nda se ti nuk i hisë në kohën e ti. Nga sa thjeshtë në dëshër një fjallë, një nëzitje, një mësërakim në kohën e duhet, ka baj që me bërë u dhe në tash në dëshëta me, ti një herë e ke mbrojt, kur ka qenë një bombet e tash për duhet një marë në rokat kër u bëjë madhë. Kje e parë. E ty të mëzët e ndërruar, kjo absolutisht nuk po duhet me thonë, nuk duhet me kuptu më asë kush, se në qovë se rrëna zëtë prindi, ka posë në mangësime do kemë dhe fëmijëve, që në nuk kemë obligim dhe tyre. Edhe në qovë se kemë prindë pa besim ta, e për njëve pëstimanët nuk ka më katë më të manë se njëri ju me bo kufa. Po prapë se prapë, Allah o Azzurim ka thonë, dhe se në një me ta mirë. Pra thjeshtë, pa përbërësirë se të qyshë janë prindit, kur se se njëve nuk në ujakë të drejta dhe nuk jemë të drejtë që mos me kryu obligimet tona dhe më thonë që jemë dhe tyre. Edhe e fundë vëzë të ndërruar, gjithë kush ku me pasë dhe ka përgjësi për vëllimet e ti. Kërë në nefësin bimë e kese vetë rahine, gjithë kush atë që e ka bo ku me dhonë përgjësi, qërë se është i më shumitur dhe më shumitur i në fejnë islamve, nuk është të të më djetë, të asë gjështë të më djetë, po dhije ka i fëmijë që të jenë, dhe më thonë, po përritet, të na fjeshtë që ka hinë, dhe më thonë, ka hinë foqë, foqës me pjekurisë, dhe i me përgjësi të gjitha, edhe të mirën, edhe të keqen, edhe kështë të duhet me qenë, se për ndryshe, po në ndodhen, ato që po në ndodhen, e lusën e kamë në sërgjën, që të marun neve, në rrëmë familje tonë, në rrëmë familje tonë, të rrëmë shëshërinë dhe vendin tonë, lusëm Allah në dhe zërë që të në rëzënë të mija, në dërgënë nga dukurit dhe rezët e qia, lusëm Allah në dhe zërë që të në falë e dhe në i falë për ndërë tonë, në të i falë këtë misiman dhe përgjësi, i në Allah në mele e këtë e unë sëllu në në nëmi, e ja i në dhina në në sëllu në në sëllu në teslima, Allah në sëllu në Muhammed, në Muhammed, إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون